Damiano Toshi, akuzuari kryesor për vrasjen e Sokolja Hollarit dhe Rafael Rizajt, dy basketbolistëve të ekipit të Skënderbeut në Korçë, është një nga emrat më të njohur në botën e krimit. Toshi është dënuar me burgim të përjetshëm për krimin e rënd të 3 shtatorit të vitit 2004, mirëpo çështja e tij do të rizhikohet edhe një herë. Ky vendim është marrë nga gjykata e lartë, e cila ka vendosur të rrëzojë dënimin me burg për jetë ndaj Damiano Toshit dhe të kthejë për rizhikim në fazën fillestare të çështjes penale. Gjykimi ka nisur një muaj më parë në gjykatën e Elbasanit, ndërsa pritet që në sallën e gjyqit të thirren edhe dëshmitarët e kësaj dosje penale. Lidhur me këtë ngjarje janë dënuar dhe dy persona, Gjergji Bregu dhe Vasi Strati. Por në të njëjtën gjykatë pritet të fillojë edhe një gjykim tjetër për vëllain e Damiano Toshit, Mihalin, i cili është arrestuar në Greqi për llogari të prokurorisë së Elbasanit dhe pritet të ekstradohet në Shqipëri për llogari të shtetit shqiptar. Ky fundit zot ballafaqohet me akuzën e vrasjes me paramendim, kryer në bashkëpunim ndaj biznesmenit Ilir Rexhepi. Ky fundit u ekzekutua me armëzjarri për llogari të një grupi të fuqishëm kriminal në Elbasan. Burimet bën me dije se njëri nga autorët ka qenë Mihal Toshi, ku këtë të fundit i dhan fjalën se do t'i lëroni vëllain Damiano Toshin nga burgu, në qoftë se ai vret Rexhepin. Rexhepi u vrat 18 ditë përpara se në gjykatën e Elbasanit të jepej vendimi burgi përjetshëm për Damiano Toshin. Tashmë, mbi dy vëllezërit, rëndon akuza e vrasjes së 3 personave.